Tani do të kalojmë tek fusha elektrike brenda një kondensatori. Është një nga ushtrimet tipike që bien më së shumti në provimin e maturës shtetërore, kështu që ka një interes të veçantë për ju për të zgjidhur. Për sa i përket fushës elektrike brenda një kondensatori, formulat janë pak a shumë të ngjashme me ato çfarë ne kemi parë tek fusha elektrike e krijuar nga ngarkesat në prehje. Megjithatë, ka një shtim të formulave të reja dhe për më tepër, këtu situata ndërlikohet pak ose le të themi lidhet me studimin e lëvizjes së një ngarkese që mund të jetë pozitive ose negative brenda fushës së një kondensatori. Për sa i përket kondensatorit plan, përpos njohurive që ju tashmë i dini, thjesht sa për t'ju kujtuar, dëshiroj që ju të kuptoni diçka që pjesa e ngarkesave pozitive dhe negative të dy pllakave të kondensatorit duhet të jetë e barabartë, për shkak se fusha brenda kondensatorit është një fushë homogjene, që do të thotë e krijuar nga dy pllaka që kanë për masa të njëjta, cilësi të njëjta dhe të ngarkuara njësoj. Ashtu sikur se tha më parë, fusha elektrike kalon nga ngarkesat pozitive tek ngarkesat negative, që do të thotë sido që të jenë të vendosura pllakat apo sido që të jetë situata, vektori i jetës nuk do ndryshonte. Do të fillonte nga plusi dhe do të kalonte drejt minusit. Ky kondensator, pra pllakat e tij, janë të lidhura me një burim rryme që do të thotë midis dy pikave A dhe B zbatohet një diferencë potenciale dhe lidhja e saj me intensitetin e fushës elektrike është kjo në formulë. D-ja në këtë rast është distanca midis pllakave dhe kjo distancë mund të jetë ndryshme për kondensator të ndryshëm. Nga ana tjetër, parametrat që na interesojnë në këtë rast do të ishin sipërfaqja e pllakave. Në këtë rastin e figurës un kam shënuar një gjatësi L, duke supozuar që pllakat janë katrore me përmasa të njëjta, pra me përmasa A dhe B të barabartë me L. Madhësi tjetër që do na interesoj është puna. Në rastin e fushës elektrostatike, puna është e barabartë me Q her U, pra Q është ngarkesa e vlera e ngarkesës që futet në fushën elektrike midis pllakave të një kondensatori dhe U është diferenca potenciale zbatuar në pikat A dhe B. Ndërkohë, vetë kondensatori karakterizohet nga një vlerë e kapacitetit C, që ne tashmë e dim, ajo shënohet me C dhe njësia matëse është farad e shënuar me F. Për kondensatorin plan, ose kondensatorin e rrafshët, varet nga situata ose varet nga teksti që ju keni pasur. Formula e llogaritjes e kapacitetit është e barabartë me epsilon epsilon 0 s për mbi d. S sipërfaqja e pllakave, d distanca midis tyre, epsilon 0 është një konstante elektrike që është gjithmonë e pranishme në formulat e fushës elektrostatike dhe epsiloni është një konstante që lidhet me dielektrikun që ndodhet brenda ose midis dy pllakave të kondensatorit. Në rastin më të përgjithshëm ju e keni parë formulën pa epsilonin, që do thotë se vlera e saj ka qenë 1. Dhe kjo vlen vetëm në rastin kur midis pllakave të një kondensatori kam ajër. Por ne nuk na intereson të llogarisim kapacitetin vetëm me anë të kësaj formule, pasi kjo është karakteristik vetëm e kondensatorit plan, ndërkohë për programe më të avancuara flitet edhe për kondensator sferik edhe cilindrik, gjë që nuk është pjesë e programit tuaj të maturës shtetërore. Ndërkohë, ajo çfarë po thoja kishte të bënte me llogaritjen e kapacitetit në varësi të ngarkesës dhe potencialit që karakterizon kondensatorin ton. Ju mund ta keni parë në këtë formë ose keni parë këtë formë, është e njëjta gjë, por duke qenë se unë përdor zakonisht formulën Q-ja e barabartë me C her V, C-ja është kapaciteti dhe ndërkohë konsiderohet si një konstante proporcionaliteti midis ngarkesës së pllakave dhe potencialit. Në varësi të teksteve apo në varësi të materialeve që ju do të shikoni, në formulë ndoshta mund ta keni me V, ndoshta mund ta keni me U, siç ishte shënuar më sipër. Në të dyja rastet, apo me delta V. Në të gjitha rastet kjo përfaqëson diferencën potenciale ose tensionin midis dy pikave dhe njësia matëse e saj është volt. Madhësia e fundit që ne na intereson për të llogaritur kur kemi të bëjmë me kondensator është energjia e akumuluar midis pllakave të një kondensatori, ajo është e barabartë me 1/2 Q her V ose Q her U. Dhe duke patur në konsiderat këtë formulën, unë mund të marrë dhe dy formulat të tjera të energjis, që do të thotë se zëvëndsoj një her qën dhe formulat do të bëhet 1/2 CV katror,
dhe mund të zëvendësoj vën dhe bëhet që në katror, një të dyta që në katror për mbi C. Pra ju keni tre variante të formulës për energjinë, përdorni ato çfarë juve ju intereson në ushtrimin tuaj. Duke ju rikthyer edhe një herë fushës elektrike brenda kondensatorit dhe studimet të rastit që paraqitet në figurë. Në këtë figurë konsiderohet një ngarkesë pozitive me një masë M dhe një vlerë të ngarkesës që mund të jetë një proton ose një ngarkesë çfarëdoshme pozitive. Ajo futet në mesin e distancës midis pllakave me një shpejtësi V0 horizontale. Dhe kërkohet të studiohet lëvizja e kësaj ngarkese brenda hapësirës midis pllakave. Situatat mund të jenë të ndryshme, kërkesat mund të jenë të ndryshme, por ajo çfarë i bashkon të gjitha rastet është zgjidhja e trajtuar më poshtë. Keni parasysh të kuptoni që në momentin që un kam një ngarkesë që futet në një fushë elektrike, duhet të kem në konsiderat jo vetëm vlerën e fushës brenda apo midis pllakave të kondensatorit, por duhet të di edhe forcën elektrike. Duke qenë se kjo është një ngarkesë pozitive, do të thotë që pllaka pozitive e shtyn dhe pllaka negative e tërheq, prandaj forca elektrike është e tillë dhe në rastin konkret ka kaft të njëjtë me fushën elektrike. Duke qenë se kjo ngarkesë për shkak të forcës elektrike do të tentoj të afrohet drejt plakës negative ose në një rast tjetër do të dilte prej saj me një shpejtësi V, atëherë kjo do të thotë që unë do të drejtoj lëvizjen dhe do të studioj atë si pas dy drejtimeve X-in dhe Y-nit. Kini parasysh që të zbatoj ligjën e 2 të Newtonit, forca barabart me mëher A, si paso X-it nuk kam nxitim, prandaj nuk mere me të, për shkak se lëvizja si pas drejtimit o X është lëvizje drejtvizore e një traqme. Ndërsa si pasoj epsilonit, forca është e barabart me më her A, dhe nga ana tjetër, forca është forca elektrike që është e barabart me që her E. Në këtë rast, do të kisha më her A e barabart me që her E, dhe unë punzirë nëzitimin, por në ndonjë ushtrim tjetër, mund të kisha nëzitimin, ose mund të gjeja në mënyrat të tjera, për shumë me metodën kinematike, dhe që këtu të nëzirja intensitetin e fushës. Pra, kjo është një version i zgjidhjes së problemit. Në varësi të problemit tuaj, ju do të nxirrni të panjohurën që ju kërkohet. Nga ana tjetër, është e rëndësishme të theksohet edhe një herë që lëvizja sipas OX-it është e një traqme, që do thotë VX-i, pra shpejtësia sipas drejtimit OX, kudo është e njëjtë me V0, dhe distanca që do të shkruhen te ngarkesa në këtë rast do të gjendet si V0 herë T, ku T është koha e nevojshme dhe e lëvizjes së një ngarkese në këtë rast ngarkesës pozitive nga pika fillim deri në pikën mbarim. Ndërkohë sipas Y-nit, duke qenë se lëvizja është një trajtësisht e përshpejtuar, pra kam një nxitim pozitiv, unë shënoj D të dytat e barabartë në V0 Y herë T plus AT në katror për mbi 2. Duke qenë se shpejtësia fillestare është vetëm sipas X-it, kjo përbërë sektuar 0. Ndërkohë distanca që ajo kryen sipas Y-nit është e barabartë me D të dytat. Pra shpejtësia Y0, distanca e kryer është D të dytat, formula shndërrohet në versionin final. Edhe në këtë rast, unë do të nxjerr të panjohurën, pra për të llogaritur ato çfarë më kërkohet në problem. Keni kujdes që në një problem të tillë, kërkesat mund të jenë të ndryshme ose edhe kushtet fillestare mund të jenë të ndryshme. Po të keni parasysh teorinë sa po shpjeguar, do të nxjerrni të panjohurat që ju nevojiten dhe gjithçka do të kalojë shumë mirë. Keni kujdes të vendosni një sit në fund fare të çdo madhësie fizike. Ndërkohë, E-ja në këtë rast, bani mend, nuk është energji, por është intensiteti i fushës elektrostatike. Ndonjësia më e madhe se e saj, një prej të cilave do të ishte Newton për kulon.